Cila është lidhja që ekziston mes shpenzimeve shëndetësore për frymë dhe jetë gjatësisë? Sa e vërtet është që sa më shumë të rriten shpenzimet shëndetësore, buxheti i shëndetësisë nga një shtet, aq më lart do të jetë dhe jetë gjatësia. Ne do ta shohim këtë ndërlidhje nëpërmjet një grafike për të kuptuar se sa e vërtet është kjo dhe ne kemi marrë për referencë nga vendet e rajonit Shqiprin, Serbin, më tej dhe vendet e tjera europiane dhe gjithashtu për analizë është Japonia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për sa i përket Shqipërisë, shpenzimet shëndetësore për frymë janë më pak se 1000 dollar, konkretisht janë 275 dollar, ndërsa jetëgjatësia shkon diku mbi 78 vjeç. Ajo çfarë vlen theksohet është Serbia, e cila ka më të lartë shpenzimet shëndetësore për frymë, janë nën 1000 dollar, konkretisht janë mos gaboj diku mbi 600 dollar, por jetëgjatësia është më pak se 76 vjet. Ecim më tej me Greqinë, vendin fqinj që ka një rritje të shpenzimeve shëndetësore, janë gati 2000 dollar dhe jetëgjatësia mbi 80 vjeç. Po ashtu dhe Spanja ka një shpenzimet shëndetësore janë më të larta, shkojnë rreth më pak se 3000 dollar dhe jetëgjatësia mbi 82 vjeç. Por sigurisht unë do të ndalesha tek Japonia, është vendi që dihet botërisht që ka jetëgjatësinë më të madhe, mbi 85 vjeç dhe shpenzimet shëndetësore për frymë janë 4000 dollar. Dhe shohim Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është vendi që kanë shpenzimet më të larta me rreth 8000 dollar, por jetëgjatësia është diku më lartë se 78 vjeç. Unë për të diskutuar më shumë, për të diskutuar le të themi këtë grafik për të bërë një analizë shpenzimet shëndetësore dhe jetëgjatësinë, por dhe shpenzimet shëndetësore në Shqipëri se si kanë ndryshuar ato përgjatë viteve të fundit, kam të ftuar për një bisedë zotin Besnik Jakaj, që është ishte drejtori i Institutit të Shëndetit Publik. Mirëserdhët. Dhe mjekën profesor. Dhe mjek nefrolog. Mirëserdhët në studio zot Jakaj. Atëre, sa e vërtet është ndërlidhja mes shpenzimeve shëndetësore për frymë dhe jetëgjatësisë? Po i marrim të sakta grafikun që ju keni këtu, pa i hyrë në detaj për t'i analizuar, se mund të analizohen. Kjo nuk me rezultant të jenë 100% të sakta këto. Përse? Në të shkuptim? Por, sepse 76 vjeç të jetëgjatësia, jetëgjatësia e kujt, mosha mesatare e popullsisë, sepse është me moshën mesatare të popullsisë. Ka të dhëna kontradiktore, sepse ka butime të tjera që i kundërshtojnë këto të dhëna, por nuk përbën në i problem. Duam thjesht të dim për ndërlidhjen, dhe do me thënë, është e vërtet që sa më shumë një shtetë... Pa diskutim, ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë në jetëgjatësinë e popullatës. Sepse është elementi i parë, por nuk është i vetmi. Ka elemente të tjerë që ndikojnë te jetëgjatësia, por shpenzimet që bëhen për sistemin shëndetësor, pra, parat që shpenzohen për frymë në sistemin shëndetësor, ku futen edhe barnat, që janë shumë të rëndësishme, sigurisht që ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë të jetëgjatësia e gjithë popullatës dhe e individve në veçantë. Po përse e rrëzon këtë teori Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Nëse më dëgjuat me vëmendje, thash e shumë rëndësishme dhe diktohet në mënyrë të drejtë për drejtë, por nuk është i vetmi element. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, siç dihet botërisht, ka një kulturë jo të mirë për ushqyerjen. Është vendi me obezitetin më të lartë. Pastaj këtu ka dhe një serë sëmundje të tjera gjenetike, por dhe faktorës ambiental që ndikojnë të një populat e caktuar, por elementit kryesor janë ushqyra, pra kujdesi për vetën, ushqyra, sporti, është trajtimi shëndetësor, sigurisht, për në të gjitha etapat e jetës, që nga i porsalindur i deri tek në fund të jetës së një qytetari, dhe ajo rrit cilësinë e jetës dhe përpasoj zgjat moshën mesatare të popullatës, por ndikon ushqyerja, sporti, veprimtaria fizike dhe thelbësore. Po thuaj se aq e rëndësishme sa që është investimi për sistemin shëndetësor e për barnat që trajtohen qytetarë,
është dhe mënyra e të ushqyrit dhe ushqyria e shëndetshme e popullatës. Mirë. Ne në fakt nuk do të analizojmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës as shtetet e tjera, ne do të ndalim tek Shqipëria, zoti Jakaj. Pra ishte rreth 275 dollar shpenzimet shëndetësore për frym. Për frym. Tani i kemi shumë të ulta. Shumë të ulta. Në vendet e ulta, në vendet më të ulta për shpenzimet që kemi për frym. Pa hymë analizuar, pasaj se mund të hymë të analizuar. Si ka ndryshuar këto ndër vite? Kanë ardhur në rritje. Por me një rritje shumë të moderuar, gati të papërfillshme. Tani, nëse më lejohet, duhet të analizoj këtë element. Ne kemi 270 dollar për frym. Por një nga elementet thelbësor, pa diskutim, e kemi më të ulët në rajon. Ju keni marrë si krahasuese me Serbinë. Vetëm me Serbinë, sigurisht më e plot do të ishte edhe me vendet të tjera të rajonit. Nuk përbën janë statistikat e qarta që ne kemi buxhetin më të vogël në bazë të GDP-s në rajon për sistemin shëndetësor. Po. Marrim 270 dollarshin. Por element thelbësor i këtij 270 dollarshi për fëm është a shkon tek qytetar këtu? Si menaxhohet, sepse futemi tek pjesa e menaxhimit. Element i parë i rëndësishëm është financimi, nëse ne nuk kemi financim për sistemin shëndetësor. Pra, dhe për shëndetin e popullatës është pak por e sigurt që shëndeti do vinë në përkeqësim. Këto janë tre komponentë thelbësor, pra është stimulimi i mjekëve, edukimi i vazhdueshëm i tyre, kushtet spitalore dhe barnat që janë thelbësore, pra te spitali fusim aparaturat e gjitha me radhë dhe barna që janë element shumë i rëndësishëm. Por, në rasin ton, si menaxhohet ky fond që kemi më të ulti në theksova, nëse ti nuk ke para, nuk mund të japësh produkt të mirë. Në rasin konkret, në asnjë vend të botës nuk mjaftojnë parat për shëndetësinë, por ne i kemi në mënyrë më të ulta sa si vend tjetër dhe përpasoj kemi dhe ndalme pak tek dhe menaxhimi, zoti Jaka. Ju keni qenë dhe drejtori Institutit Shëndetit Publik, jeni dhe mjek. Menaxhimi është problem shumë i madh. Çfarë çalon? Tani duhet jam i detyruar ta them, do përpiqna ta them me fjalë të moderuara. Abuzim. Ne kemi disa konciencione në shëndetësi abuzive me plot gojen. Dhe fjala ime është shumë e moderuar. Ka fjalë në këtë rast që i përshtaten më mirë abuzimit që bëhen me fondet e shëndetësisë. Kemi rreth 400 milion euro, 300 milion euro, që janë hequr nga Ministria e Shëndetësisë dhe i kanë kaluar privatit si konçension në shërbim të shëndetësisë. Por analizojmë sa është feedbacku për qytetarët shqiptar, marrim check-upin. Po. Nuk ka rezultuar të ketë asnjë lloj feedbacku për qytetarët shqiptar check-upi që kushton jo pak por 120 milion euro. Të hequra nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga spitalet e nga Shëndeti Publik Shqiptar dhe menaxhohet nga një subjekt privat. Po. Kalojnë parat nga llogaria e Ministrisë së Shëndetësisë tek llogaria e privatit. Dhe ky është abuzimi i pastër. Ju jeni gazetare, po para se të jeni gazetare, jeni qytetare. Je gocë, je prind, je motër, je vlla, dhe më falni, gjeni shqiptarët që kanë përfituar, kanë vajt në sistemin që kap, kanë bërë analiza, janë diagnostikuar me një problem apo një tjetër shëndetësor, janë paraqitur te mjeku më shpejt dhe janë bërë statistikat që të arrijmë në një rezultat dhe një përfundim që po, këto para janë hedhë në mënyrën e duhur, janë menaxhuar në mënyrën e duhur dhe kanë dhënë feedbackun e duhur në shëndetin e popullatës. Është një sistem i dështuar sipas jush. Totalisht. Po ju i keni parë raportet e kontrollit lart të shtetit, por dhe investigimet që kanë bërë mediat e ndryshme, pa, që ka pas burra me gravidancë, pra burra shtatzën, ka pas të vdekur me dhjetra që kanë bërë check-upin, pra është ajo që quhet abuzim. Kalojmë të mbyllim të tre elementet. Kalojmë tek konçencioni i laboratorëve. Po. Un kam një po thuj si gjithë jeta ime ka qenë e lidhur me fakultetin e mjekësisë, që në 92-shin që kam filluar fakultetin dhe më vonë edhe në pozicione drejtuese ka qenë gjithmonë e lidhur edhe sot e kësaj dite për shkak të po, edhe, fakultetit të mjekësisë specializimit në QSU-të. Është rast unikal në botë për të smurt e hospitalizuar. Pas datës 15 të çdo muaj del urdhëresë për mjekët që nuk duhet bërë analiza për të smurt e hospitalizuar.
Kjo? Përse? Sepse mbaron fondi i analizave dhe koncensionari ka fondin e caktuar limit mujor dhe thot o më shtoni parat ose ju ndërpres analizat. Dhe ndodh një situatë dramatike, është pasqyruar disa herë në media dhe ky element, kalojmë për të kursyer kohën televizive, sepse ka për të folur shumë këtu, sepse edhe për mjekësinë nuk mjafton kjo kohë. Për vite me radhë ka qenë laboratori i gjitha analizave në qendrën spitalore universitare dhe mjeku mund t'ia bënte edhe 15 herë brenda 24 orëve në bazë të gjykimit të tij, të diagnozës, të ecurisë së dinamike të pacientit, analizat biokimike dhe radiologjike. Sot është jemi në këtë situatë. Kalojmë te koncensioni i sterilizimit. Me autoklav, janë bërë operacione, bëhet i njënjë numër operacionesh në Shqipëri, por kushton mijëra euro, shumë miliona euro, madje, më shtrejt se kemi pas më përpara, sepse kemi pajisjet, sterilizimin e pajisjet, pajisjet sterile për salën e operacionit, duen emisionet të tëra për të shpjeguar abuzimi katastrofik që bëhet me këto para. Pra unë dala tek bëdha shemujt e abuzimit për të parë. Ai 200 ai 200 koncensioni laboratorë dhe sterilizimi. Ai 270 dollarshi. Po. Sa vete tek qytetar shqiptar? Vetëm me një analizë të thjeshtë që po diskutojmë ne bashkë, probabilisht ai nuk shkon as gjysma, realisht de facto në shërbim të shëndetit dhe të jetës qytetarëve shqiptar. Sot ja ka unë falenderoj shumë, në fakt ishte shkurtër minutazhi, nuk mjafton për të folur për sistemin shëndetësor dhe për të gjitha problematikat. Ju falenderoj.